në kuadrë të sensibilizimit dhe ndërhyrjeve në teren për dezinfektimin kunder koronavirusit, bashkia Shkoder në ka thëritur në si specialist të dezinfektimit për të bërë dezinfektimin e ambjenteve, të ndryshme të shkollave, qerdheve, am, am, kopsheve, ambjenteve të tjera publike, institucione, për të filluar këtë proces në ditën e soqme dhe për të vazhduar mëtej në ditët e tjera në vim dhe për të ambilë sa më shpejt ciklin e disfektimeve, duke vazhduar për me fazën e pastrimit, sensibilizimit të publikut dhe duke shpresuar që të frenim sa më shpejt për hapjën e koronavirusit edhe këtu disinfektimi është efikas, në përgjësi të gjithë grupi disinfektante është efikas, sepse nuk është virus rezistent në ambientin e jashtën. Êh, është shumë e rëndësishme që disfektimi të kryhet uh, pa njerës në ambient, të kryhet duke respektuar masat, kohën e nevojshme për që nëndruar në pyllur një ambient, aerosin më, më pasme dhe larin, dhe duke, nëse respekton të gjithë të masa, virusi ka shumë të njarë që të uh, vritat dhe në përgjësi është një virus i shtash dhe i dobut, pra nuk ka rezistencë të madhe në ambjente. Dhe për këto arsye, mendojmë që ambjente do të bëhen sterile.